Për të folur më tepër rreth mbledhjes në Kuvendin e Maqedonisë së Veriut për diskutimin e propozimit francez, sot do të jemi në një lidhje të drejtë për drejtë me gazetarin nga Maqedonia e Veriut, Zenel Miftari. Zoti Miftari, përshëndetje, mirë se erdhët. Po, më dëgjoni? Atëre, ashtu si po. Atëre, si fillim, cilat janë zhvillimet më të fundit politike në Maqedoninë e Veriut? Po, protestat po vazhdojnë edhe më tej, edhe pas gati një jave, kundër propozimit francez, edhe pse u modifikua dhe u propozua një metodë e re për zhbllokimin e negociatave me bashkimin me Bullgarinë për të hapur negociatat me bashkimin evropian. Propozimi francez deri më tani është i papranueshëm për shumicën e qytetarëve maqedonas, bile dhe politikanëve maqedonas, duke përfshirë këtu dhe politikanë të LSDM-s, i cila është pjesë e qeverisë, të cilët nuk kanë dalë dhe publikisht një numër i tyre i madh pro propozimit francez dhe në përkrajet të qeverisë. Së fundi dhe ish-ministri jashtëm Nikola Dimitrov zesh shumë është duke kundështuar propozimin francez. Përkraja më e madhe ndaj kryeministrit është nga partia në pushtet BDI dhe nga të gjithë partitë tjera shqiptare, ndërsa ka një përkraje të zbet nga partitë maqedonase dhe nga populli maqedon. Te propozimi francez, problemi që ndron në tre pika. Njëra është ku propozohet që të pranohet që gjuha maqedonase ka një rënjë nga gjuha bulgare, futja pakicës bulgare në kushtetut dhe e kaluara historike, e cila është pjesë dhe marveshës përfshirësi të mirë me Bulgarinë dhe se e tirë dhe është edhe pjesë e propozimit francez. Ndërkohë, vlen të sigurt se për ndryshimin e emrit dhe marveshës së prespës, LSDM kishte një përkaje të madhe, pasi ishte dhe një shprejë se më lasë se ajo qeveri do t'a luftoj korupcionin, krimin, nepotizmin në gjykata, po kjo nuk ndodhi gjatë kësaj periudhe kohore dhe tani kjo shpresë nuk është. Dhe për shkak kësaj tani kemi dhe një mlef më të madh ndaj qeverisë. Ndërkohë sa u përket protestave, kishte edhe një tendencë për nxitjen e tensioneve në drejt nike, sepse vetëm në mundinë. Përse janë qytetarët kundër këtij propozimi apo vazhdojnë protestat e qytetarëve kundër propozimit francez? Po, siç e thëga, problemi është te tre pikat e propozimit francez, ku duhet të pranohet se gjuha maqedonase ka një rënjë nga gjuha bulgare, futja e pakicës bulgare në kushtetut dhe e kaluara historike e përbashkët, ku duhet të rishikohen dhe librat historik dhe të largohet, si që quen Bulgaria, gjuha e u rejtës ndaj bulgarve. Ndërkohë se i përket protestave ku kishte dhe një tendencë për nxitjen e tensioneve ndëretnike, kjo bu me qëllim që të ngritën tensionet dhe vetëm në këtë mënyrë të mobilizohen më lehtë qytetarët që të dalin në rrugë, se vetëm në këtë mënyrë mund të mobilizohen më shumë, ku dihet se si janë dhe marrëdhënie në Maqedoninë e Veriut. Çfarë pritet nga diskutimet e ardhshme në Kuvend? Nuk mendoj se do të pritet një gjë e re, apo sigurimi i numrave për ta ndryshuar kushtetutën, siç e tha dhe presidenti i Maqedonisë së Veriut, Stevo Pendarovski, i cili tha është një tentim i vështirë që të sigurohen 81 deputet për të votuar ndryshimet kushtetuese, dhe mendoj se na pret një verë e nxehtë politike me zhvillime të mëdha dhe të paparashikueshme.
ku dhe mund të shkojë deri në energjinë dhe shfaqjen e zgjedhjeve të reja. Ndërkohë, si paraqiten palët politike në Maqedoninë e Veriut lidhur me këtë propozim? Edhe njëherë mund ta përsëritni? Po, po e përsëris edhe njëherë. Palët politike të ndryshme në Maqedoninë e Veriut, si shprehen lidhur me propozimin francez? Partitë shqiptare një zëri janë pro propozimin francez, ndërsa partitë opozitare të kompit Maqedonës, si që është VMRO, DKMN dhe Majta, janë kategorisht kundër, pasi si pas tyre, humbet identiteti Maqedonas dhe bulgarizohet shteti. Ndërkohë LSDM-ja pjesërisht është duke përkrahur propozimin dhe thotë se një propozim të tillë nuk mund ta marrim në rrethana të tjera. Qartë, dhe një pyetje të fundit, si paraqitet arritmja politike e Maqedonisë së Veriut, si parashikohet? Është paksa e është një mjegullon në Maqedoninë e Veriut, duke pasur parasysh dhe intervenimet nga shtetet tjera, si që e fatë edhe ju ku edhe kancelari Gjerman shprehu një mbështetje për Maqedoninë e Veriut, kërkoj që të mbështetet propozimi francez, kërkoj të antarësimi Maqedonisë në Bashkimin Evropian, gjithashtu edhe ambasadorja e shteteve të bashkuara të Amerikës, Katie Burns, kërkoj që të mbështetet propozimi francez dhe Maqedonia të ndjek rrugën drejt bashkimit evropian, por ky propozim vështirë të kaloj. Prapë politikanët Maqedonas, veçanërisht opozita ku për ndryshimin të kushtetuese kërkohet dhe mbështetja e tyre, nuk janë duke përkrahur këtë propozim dhe Maqedonia momentalisht gjendet në një udhkryq. Në udhkryq. Mirë, zotë Miftari, faleminderit që ishit sot me ne në këtë diskutim. Mendoj që faleminderit edhe nga ana juaj.